me ku efekte dhe mon, saja janë tek stabilizimi i sheqerit dhe yndyrës në gjakt, është për tension lartë, tolë, infekcione, bakterie të ndryshme. Po, nuk është as pak e lehtë për çdo biznes, se biznesi ka sfida, do më hon ka ngritje, ka zbritje, inflacioni, pasaj kemi pas edhe Covidin, po si do qoftë, unë kam një provoj të gjatë se kam jetuar dhe punuar në Kroaci. Fal, a kështë mujtë me nga të regu pak a shumë se qështë i kultivani mjedrat, a keni nga i bashkëpunimin a i kënë edhe për shok këto pas ka dhe lëndje të ndryshme, po gjithashtu edhe gjem. Po, a kështë mujtë me u prezentu fillimisht. Unë jam Afrodita Morate, vim nga komuna Podujevës, fshati Llapashtice poshtme, jam drejtuese e biznesit ndërmarrës produse Kastriotit me brendin Natural Berry. Po, puna është shumë e mirë, dhe më hanë, unë konë fillu në tregun më në Belqyr nga viti 2015, me kultivimin, dhe më hanë, konë fillu me kultivimin e mjedrës, pasaj taronis, drezës, dhe që 5 vite jem për punimin e lëngjeve naturale, që jem produkte inovative në tregun e Kosovës, janë krejt pa sheqer, pa konzervans, dhe janë si lëngje shëndetsore, dhe më hanë, përdore, te karonia 50 ml mëngjes, 50 mbrome, ku efekte, dhe më hanë, soja janë tek stabilizimi i sheqerit dhe yndyrës në gjakt, është për tension lartë, tolë, infekcione, bakterie të ndryshme, antikancerogene, mund të përdorin edhe fëmit pasi që janë naturale, në më hanë nuk përmbajnë asë një aditiv, por mbasi të hapët duhet të ruhet në frigorifer. Po ashtu kemi edhe boronicën e malit, boronicën e malit e marim nga mbledhësit të cilet e mbledhe në bjeshket e Bajgorës dhe Prilepit, dhe ne jemi si pigrumbulluse dhe përpunuse e këtyre produkteve. Sa është e vështirë për me menaxhu një funksion tillë, dhe me thonë një biznes tillë, të marrë parasysh, dhe me thonë problematika që janë në Kosovë? Po, nuk është as pak e lehtë për çdo biznes, se biznesi ka sfida, dhe me thonë ka ngritje, ka zbritje, inflacioni, pasaj kemi pas edhe Covidin, po si do qoftë, unë kam një provoj të gjatë se kam jetuar dhe punuar në Kroaci, dhe jem konë me pregatnin asaj për kësë tregut. Kështu që ne jemi edhe në përpunimin edhe të gjemave ndryshëm, dhe me thonë kena me sheqer, pa sheqer, kemi kompota, dhe më honë, janë të gjitha naturale, por ne gjithë herë shkojmë si pas dëshirës konsumatorit se qka do të ketë në tryjes. Qka përshitet mas shumë të këto? Po, të drejtën janë gjitha që i kërkojnë e patë edhe vetë se kërkesa është e mirë, është e madhe, i kemë konsumator të regullë, jemi që të dvite, këj projekt dhe më honë është shumë i qëlluar, të regullë mobili për prodhime vendore, e falenderojmë komunën e Prishtinës që kënemi gjetur për kraje, në më honë këto produkte vinë drejt për drejti nga platacione tona, drejt për drejti të konsumatorit, prestat, përpunuara, jemi të knaqër me shqitjen, kështu që përkrani sa ma shumë prodhimet vendore dhe bleni se ja vlenë që janë produktet sigurt. Ani jemi të licencuar nga Vox, si pigrumbulluse dhe përpunuse, produktet tona janë me analizë, janë sigurta dhe ja vlenë të konsumohen.